Zbar dhe dinamika e rëmbimit të vajzës 9-vjeçare me iniciale IS nga qyteti i Fierit. Vogëlusha kishte dalë nga shtëpia për të bler disa ushqime. Duke përfituar nga errësira, 22-vjeçari e ka tërhequr me forcë vajzën dhe i ka mbyllur gojën që të mos bërtiste. Pasi ka kaluar bllokun e banesave, i riu e ka ngjitur 9-vjeçaren në një pallat, në afërsi të shtëpisë së tij. Në një moment pakujdesie, ai ka hequr dorën nga goja e vajzës, e cila ka përfituar të kërkojë ndihmë duke bërtitur mes lotësh. Vetëm pak metra më larg ka qenë efektivi i policisë, Bledar Naçi, i cili sapo ka dëgjuar thirrjen për ndihmë të vajzës, ka ndërhyrë menjëherë. Ndërkohë banorët e kësaj zone shprehen të irrituar dhe ndihen të pasigurt. Unë si prind ndihem shumë i shqetësuar për këtë akt që bën ndihmë. Unë e dënoj si akt, se unë kam fëmijë vet, kam çupa. Nëse do mbjerë mua, në bazitëve këtu bëhet nami. Ai djali ishte futur lartë, po unë nuk e pas. Po kur zbritëm, unë e pas, aty erdi dhe ai polici. Ky është një, ashtu, një shumë i tupshëm. Edhe neve duhet në shqitë të mobilizohemi të tërë që për të gjithë këtë djali të mos të ndodhin me. Kristiano Binjaku, 22 vjeç, është lindur dhe banues në Fier dhe me gjendje gjyqësore i padënuar më parë. Burimet të policisë Fier konfirmojnë se Binjaku dyshohet të jetë fajtor për veprën penale, vepra të turpshme me të mitur.